Esa es de Neurotelesigurs, una atonit de sotme un camas cas me ni dat suma de champ. Se c'è un ministro del dottor di Nimetti del 17, mi si proiesta me lua stra e par va per nome. A sni dat vërtet e veçant, një ditë e zgjedhur, që edhe mbërtizot me fëtyrësi në 1972 vestoj 20 vjetorin në pavarësis, dhe në ende nuk ishte orientuar, dikus pas ka qenë orientuar që në 1917, në 5 vjetë mas themelimit të shtetit shqiptar. Për diskutuar për këtë qështje, për këtë vështrim historik të kancër, por edhe për realitetin shqiptar, në këtë studio, drejtorin e institutit komptar të integrimit, jetimin e shqiptar, të ndërruarin e lirë të marë. Mishtë më nështu. Mishtë u gjitha bejdo, dhe më vjen mirë dhe që sot në këtë ditë veçantë, unë jam në një studio dhe për para është të lishtu. Kina ke munguar sepse je i domosdoshëm në çdo lloj kohe, se bën një punë e cila për hir të vërtetës është më shumë se sa punë e shenjtë, është një punë shumë e veçantë. Çështë një të ndori një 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 Bedo, interesant është fakti që historia e stres vërfnore daton me një ngjarje shumë të rëndësishme për kombin shqiptar dhe për vendin ton, si që është data 28 nëndor, sepse në 28 nëndor të vitin 1917, u zyrtarizua dhe u formalizua zyrtarisht një nga aktet më të mëdha të humanizmit në Shqipëri, çelja e të parë stres vërfnore në vendin ton. Këtu në Tiranë. Në Tiranë, një nismë e një patrioti të shuar të vëndit tonë, një diplomati shumë dimensional për kohën dhe për historinë e vëndit tonë, si që është Ralf Fico. Një mëndje... Në duhet të Gjirokastri, përse? Një mëndje në Gjirokastri, një mëndje e ndryquar, e iluminuar, një patriot adetar, të cilin shumë vëndet kancelarive të përëndimit e kanë lauar me çmime të mëdha, për kontributet e tij në politikë, në diplomaci, për kontributet e tij për vendet e tij dhe themelimin e stres rrafnore është një nga kontributet më të pakta që ky njeri i madh i bëri këtij vendi. Është një histori shumë e dhimbshme njerëzore që e preku thellë këtë njeri të jashtëzakonshme dhe shavu, i cili në atë kohë kryente detyrën e nëpërtrekt të Tiranës dhe Durrësit dhe duke qenë një pasdite në zyrën e ti dhe zhurën. Më bërin në një pasdite dy gjëndara austriak, me dy fëmijë vegjël, dhe i sjellën në zyrë, në të këftot, të acartë të marsit, dy fëmijë, dy vësërak të vegjël, që vini nga rrugtimi Dibrës në Tiranë, sepse në atë ko migracioni, brenda për brenda Shqipëris, ishte shumë e zhvilluar dhe gjithë sinonit të vini në Tiranë, për të mbi popullor Tiranë, në atë eshme, në atë realitet që ishte e Tiranë. Dhe njerëzit që emigronin më shumë ishin dibranët. Dhe gjatë rrugëtimit me ditë të tëra që kishim bërë në këmb me dy prindrit, të dy prindrit nuk mund të jetonin, vdesin gjatë rrugës, dhe fëmijët arritin të mbrinin në mjedisët e një fshatit në rëtinat të Tiranës, në fshatit farë të Tiranës, ku këta gjandara austriak i gjenë të fëmijë, të vëcrak, duke në rëmë barë, të lodhur, të raskapitu, të dehidratuar. Dhe në këtë moment njëri për tyre thot që që të të bimë këta ti marim të qënë të prefekti i Tiranës dhe e marim të qënë të zotë Kico i thonë në gjarë në rëtanat në cilët e këshin gjerë të dy fëmi në atë moment a i mendonë që farë mund të bimë për të fëmi dhe një ku të qënë sepse është vonë në mbronje, ftot Në këtë moment, ai kontaktoj me dy tre klerik, me Zyber Allurën dhe me Mërtesim Këlliqë, në atë kohë ishën dy klerik bamirës, në saj kohë, dhe thotë, i kur kam dinë që të bëjë një zgjidhje momentale, për të fëmi, për të seruar atë natë, për të dhe ngroje ushqim dhe fjeti, dhe pasaj të nesmen të shkëm që më të bëjmë me këta fëmi. Të nesmen, në zyre ti, vjen një lajmë i tishtë, që njëri për fëmive nuk mundet të mbjetoj. Vdes, dhe kjo më luajti nga mundi i kokës, të regonë në rëthimet e ti, Ralf Fico. Dhe kujtoja fëmijët e mi, se që bëshim e fëmijët e mi në Gjirokastër, kur fëmijët e mi që këshim prinder dhe unë i kësha largë, ata ishim vetëm, për me këta fëmijë që ishim rrugë të Shqipërisë, në Shqipërinë e rënuar të një
pas luftës. Ishte pas luftës përbotërore, ishte një... Që prodhoi, prodhoi, lufta përbotërore prodhoi shumë jetim. Ishte një mirim i skajshëm në gjithë Shqipërinë, në gjithë skajet e Shqipërisë, por kosa më të madhe e mbani një subet e mirimit pikërisht ta fëmijë tim. Dhe në këto momente, më lindi ideja që duhet bërë diçka për ta fëmijë. Dhe unë kontaktoj me këta klerikët i të shtuar, në atë kosa, përse nga korespondenca që pati me direktorin e kujit kuj, ose kohë Haxhi Shkoza, i cili kërkon dhe zoti i ndëruar shkeqësi tot. Jemi në 10 vjetorin e krimit të kujit kuj shqiptar. I lutem, ju jeni ideatori, iniciatori kësaj historie, do më të krimit stres, ju lutem më të regoni, thot, se cilat ishe shkaje ju dhe u motivuan për të përte, dhe i tregon këtë histori, kjo, sa po atë rrgohet. Shumë edhim, shumë edhim, shumë edhim. Më thotë, dikush një listë manë një zverë shtuar në kanin tuaj, në këtë ditë të qenuar. Të në shikusit kanë ato sensibilitet në tyre, sepse të gjithë prekin. Këndor në botë kemi parë, që në çdo lloj feste, ndahet një pjesë për të quar të kjetim. Edhe në nuk kemi parë. Po, në vijnë të kësaj se shumë interesante historia dhe pak e njohin shqiptarë, dhe më shqiptarët janë një komet më të pasur nga anë romane, më fisnike. Por, historia ka qenë pa drejtë. Dhe në atë kohë, ky mori ju hu një aksion të madhë për të ndërtuar të parën së tre bërfënore në angazhime ti personal, ku zëriti klerikët, zëriti trektarët e gjithë të kohës të Tiranës, dhe të gjithë se realizuan duke dhe në kontributet të vogla për ta fëmijë dhe të kryonin një fond tjene star që të mundeshin që të ngrin një strej ku të strehoshin një jetimet e Shqipërisë, jetimet e Tiranës asaj kohë. Dhe pikërisht, ajo që më të ditë është fakti që ky njeri i ndritur, njeri i iluminuar, ky patriot, cakton një datë shumë interesante, që është data 28 nëndorë. Cila ishte simbolika? Simbolika ishte që këta njërës, këta patriot, nuk me ndonë vetëm për më vetësime e Shqipërisë, dhe për fatet e Shqipërisë, për ta rimë këmbë këtë vënd, e për ta bërë kyqër sot. Por me ndonë të shironi nga prangat e mirimit dhe nga fedrë dhe urisë, njëre për gjithmonë edhe ata pjesë të pambrojtë të shqipërisë që ishën fëmijët e tim. Pjesë e një padrecie historike, pjesë e luftrave të mëdha që bëheshin atë kohë dhe që prodhoni pafundësisht fëmijët e tim. Kjo është lakpamësia e këtij njeriu i cili datën 28 nëntor e unifikoi dhe me datën e krimit të stres. Kush mund ta bëjë përveç se një mendje ndritur si Raul Fico? Historia vazhdon dhe kemi një fotografi shumë historike që në atë moment fiksohet në të qenë e dyrit, në rruga e barikadave. Është një shtëpi muze që edhe sot e kësaj dite ajo është ashtu siç ka qenë, strehohen 50 fëmijët e parë, 25 vajza dhe 25 djem, të cilët fiksojnë momentin historik të Raul Ficos në krah me Zybera Ullin, me Mirëtesim Këlliqin dhe me Parinë e Tiranës, dhe këtu nisi rrugëtimi i gjatë i strehës së parë bërfënore në Shqipëri, që do të përcilëshe, do më dhe në përmirë vetëmtarive humanitare të motrave stigmatine në katolike në Shkodrë, në zonën e Shkodrës, me prezencën e kryqit kuq amerikan, me kryqin e kuq shqiptar më mbrapa, me ardhjën e mbretërisë e cila e institucionalizoi dhe më shumë dhe i dha një dimension më të gjerë humanizmit në mbrojtje të fëmijëve jetim, vetë mbreti Zogu angazhua drejt për së drejtë dhe motrat e tij u angazhuan drejt për së drejtë për të krijuar kushte maksimale për ta fëmijë dhe po të shikosh spitali ushtarak që është sot ajo ju dedikua pikërisht fëmijëve jetim me një fond të posaçëm nga mbretëria. Pra, është sa bukur që. Një strehës apo një godinë e së madhe për realitetin e kohës, në atë kohë ajo është e madhe dhe sot eksaj ditë po shikosh. Pra, është sa vizionar ishte ky njeri për t'i dhënë një dimension shumë të madh, këtij akti të humanizmit që ka të bëjë me shpirtin e madh të një kombi siç është Shqipëria. Dhe historia vazhdon pas mbretërisë, vjen pushtimi italis, dhe është një histori veçanë, po të shikon në ato stena sepse në presidencë kemi përmendur. Pra, ju keni bërë në presidencë një fotoekspozit. Fotoekspozit, që është kjo fotoekspozit? Të cilën të themi dhe njëzër, është e lirë për la vizituar? Atere, kjo fotoekspozit, njoftojmë të gjithë qyretarë të Tiranës dhe gjithë Shqipërisë, është hapur në mjediset e presidencës në oborin presidencial. Për herë të parë, presidenti Republikës Ilir Meta ridimensionon
këtë institucion duke bërë mahë për publikut, keq bunkerizon, dhe e hapë për publikun për të aksesuar, jo vetëm ekspozitën, por kjo institucion do tjetë i hapur të shme tutje dhe do tjetë i prekshëm për çdo qytetar të vendit për këtë vendi. Kjo është një vizion shumë i mirë. Është një risi, është një sensibilitet i madh. Është një risi dhe tregon se sa afër dhe pranë do të jetë politika pranë qytetarit. Qytetarit të ri të preki institucionet, sepse ato institucionet nuk janë asete të një grupi njerëzish të kollarisur, por janë institucione që prodhojnë politikë dhe duhet të vendosin përfatet e qytetarëve të njerëzve të thjeshtë. Dhe kjo është arsye që ne hapëm, celebruam në kuadrin e 100 vjetorit, hapim e të parës ekspozitën me dizën e prezidencës. Pra, 28 nëndori, 1917, 28 nëndori, kjo ekspozitë ka pushtuar gjithë atësion e oborit prezidencial, dhe është e hapur për gjithë qytetarë nga ora 10 dhe në orën 4 të bazitës, deri më datën 7 vjetorë. Cila është tematika e kësaj ekspozite? Tematika e kësaj ekspozite është, kjo është si shtash për përbash, shtrit në 5 etapat e historisë saj. Në vepnarin e motrave sigmetine në zonën në Shkodës, të Veliut, ku shtonë në vepnarin edhe kryjë kujtë Amerikan, edhe kryjë kujtë Shqiptar, është vepnaria e mbretërisë, që është një nga pjesët më të rësishme të kontributit të mbretit Cok, është periulla e Italisë fashiste që pushtoi Shqipërinë, por gjithsesi nëpërmjet doktrinës së vet, nëpërmjet manipulimit që i bën kësaj shtreze, po të shikojmë atë filmin Lurkuja Mimor. Ajo vjen në mënyrë krejt originale dhe mjeshtri i madh i kinematografisë shqiptare Dimitar Nojnosi e ka skalitur aq bukur atë realitet dhe ka sjellë në mënyrë kaq originale sa nëpërmjet pemës dhe filmit të autorit të filmit që është skenaristi Lubonja, ai Petra Kjavzezi. Dhe duke nisë nga jetë e ti personale, Petra Gjavzezi, autori romanit Bënjakët, a i e shkroj të roman, i cili fitoj shmimin e parë të rubrikës, dhe të rojtë vëmëndin e kinastit, Anagnosi, kjo është një film që nuk duhet të umbasi solistë të përditon. Dhe e krenizoj, eskalitë. Këta shikosh, në do vëndë që nete batutat filmit janë aqë popullore, aqë të gjalla, aqë reale. Jo që nuk i ka umbur, pa jo është në majën e top listës e kinematografisë shqiptare. Në qofë se ne sot të gjerojnë me disa... Nëse burët kërë studia Shqipëria... është filmi Lurku Gjemi Murë, e cila do mëndën ka pati impact edhe në përte kufive, në disa festivale apo konkurse që janë zhvilluar. Dhe pasaj kemi dhe periullën e komunizmi, që është nga periulla më dominante të existenës të këtëre institucione për 26 vjetësh. Që po të shikosh në ekspozit, është një aktivitet i njeshur, i një propagande, sigurisht, të asaj kohë që bësh një propagande e jashtëzakonshme, por për të së vërtetës duhet të pohojmë të vërtetat e asaj kohë që ai sistem konsolidoi mbështetjen sociale të fëmijëve jetim. Domthonë, merrte përsipër, të sigurojnë shkollimin, arsimimin, punësimin dhe nxirrte qytetarë të denjë të barabartë dhe të pa diskriminuar, por të integruar në jetën sociale. Dhe të kthehemi pasaj në vitet e demokracisë, që është një realitet pasaj krejt ndryshe dhe ka pasur një metamorfozë. Ma thuaj këtë realitet, sepse është shumë e domosdoshme. Kjo është plaga më e madhe, këtu duhet të vendgjisim një plagë, duhet të rregullojmë. Atë i dashur Bejdo, nëse unë jam në krye të këtij misionit, kam një arsye shumë madhore, për të cilën e kam edhe personale, edhe institucionale, edhe ligjore, për të ardhur në ndihmë dhe për të qenë një avokat i pa tjetërsueshëm për kauzën dhe në mbrojtje të fëmijëve jetim. Sepse kam konstatuar që në fillesat e para demokracisë deri tani, nëse ka një shtresë të marginalizuar, të përjashtuar, të diskriminuar, të haruar, këta janë fëmijët jetim. Nëse ka edhe shtresa sociale të cilët kanë përfituar modestisht nga ky shtet që i ka dhënë lëmosh, jetimet kanë qenë jashtë fokusit të politikave sociale. Është luajtur në mënyrë të shumtuar nga gjithë aspektet, me të gjitha qeveritë, me të gjitha politikat, me të gjitha institucionet, dhe drama e tyre është një dramë që i lë 10 fishë jetim, njërë nga Zoti dhe njërë nga robi, themi ne. Për të arsye, unë jam një aksion të madh pa kompromis kundër të keqes, kundër fenomenit të abuzimit të ta. Nëse ju keni parë në media që janë publikuar shumë abuzime me këta fëmijë, pikërisht ka qenë Dora, roli dhe kontributi i këtij instituti që ka vënë para përgjegjësisë individ të abuzues.
që kanë ndjekur jetën e tyre aty ku janë. Duke qenë paraprakisht institucione më të larta dhe që kanë qenë përgjegjëse drejt për së drejti për cënimin e dinitetit dhe të jetës së këtyre fëmijëve. Sot në Shqipëri janë 29 qendra rezidenciale që ofrojnë shërbime për ta fëmijë në për cilat janë shtetërore. Të tjerat janë organizata jo qeveritare, institucione fetare, fondacione të ndryshme që për hir të së vërtetës përpiqen të ndryshojnë jetën e këtyre fëmijëve. Sigurisht, për të mos qenë dhe nihilist, përpjekjet janë bërë, por pritshmëria është e papërfillshme. Në raport me atë që ndodh. Po të shikojmë, sot unë mund të referohem vetëm një model të suksesshëm që është Shadi Sos. Shadi Sos vjen nga një eksperiencë dhe përvoj shumë mirë botërore, nga fshatra Sos që ka lindur nga Austria dhe në Gjermani, që kanë një aktivitet apo një përvoj gati 100 ca vjeçare, dhe që e kanë shtrirë rjetën e tyre në 134 vende të botës. Për herë të parë, ky shërbim u instaluar në vendin tonë në para 25 vjetësh dhe është një nga operatorët më të suksesshëm që ka sjellur një rezultat të shkëlqyer në përgatitjen, reformimin dhe integrimin e fëmijëve jetim apo pa kujdesin prindëror, të cilët po të them që 70% e tyre sot kanë vazhduar shkollën e lartë dhe janë në tregun e punës. 30% e tyre kanë mbaruar shkollën profesionale dhe janë në tregun e punës. Janë me dinitet, janë të arsimuar, janë të kulturuar, janë njerëz që janë të padalushëm nga pjesa tjetër e shoqërisë dhe në raport me institucione shtetërore është një kontrast dhe një dallim substancial që ka të bëjë me rolin që luan shteti, institucionet politikëbërëse dhe të ligjit zbatues të vërin tonë, që vlen shumë për dëshiruar, që kanë konceptuar dhe kanë konceptuar institucionet dhe shtëpive të mire si qendra pune ku punësojnë militant, ku punësojnë njerës që ven me misione të caktuara të politikës, të institucionet dhe që, të qeverive që vinë pushtet, dhe nuk kanë si mision edukimin, formimin, përgatitjen e këtyre të mire që të integrojnë në jetë, por thjesht dhe në atje paraqiten, marrin një rok dhe i përdorin këta fëmijë për kupertur, për imazh. Unë po të them diçka. Kam tre vjet që po përgatitem për ekspozitën e 100 vjetorit të Rimonit të Shqipërisë dhe kam bërë një studim serioz duke grëmuar në arkivat e Kongresit Amerikan, në arkivat e Bibliotekës së Kongresit Amerikan, të Institutit Luçës, të Institutit Arta Francës, të Fotokës Marubi, të ATSH-s, të Kinostudios, të arkivit qendror shtetit, në radio televizion, në bibliotekë kombëtare, kam shfrytzuar gjithë arkivat e familjeve veteranëse dhe kam nxjerr nga një skuq të errët e historisë, një histori brillante që është admirueshme, jo vetëm edhe të jemi krenarë si kom që ne jemi një kom shumë vital dhe shumë human, por të, një histori që studius të fushës duhet të hynë me themel dhe të bëjnë historikun e stresë parvoshnore që prezenton kombin ton si një popull vital, si një komb human, ndryshe nga kombet e tjera. Kombet e tjera mund të ketë Europa, mund të ketë shumë vlera, por ka nevojë për humanizmin. Dhe këtë humanizm shqiptarët e kanë me shumicë. Dhe kur unë këtë histori doja ta sillja në vëmendje të opinionit publik në kuadër të një shekulli historie dhe ja paraqes qeverisë shqiptare, me i do më shikon sy, është shumë interesant që kjo. Po më nga thonë Angel Musaj, drejtori i Gazetës Telegraf, sepse e disa pyetje dhe ashtu ke nga teleshikuesit, sepse imagjinon do. Po ti përgjigjem gjithë, nuk është. Po, nuk është qëllimi të përgjigjesh, jam vlerësim me gjitha përgjigjet. Dhe kur unë këtë projekt ja paraqita qeverisë shqiptare, kryeministit tonë të dashur, pati një interferencë dhe një heshtje absurde vrastare që tregon raportin që ka politika me shtresa sociale. Që tregon raportin që ka patur institucionet e shqiptar me shtresat nevojë. Kam konstatuar në këto 27 vjet të gjitha institucionet e shtetit shqiptar i konsiderojnë jetimët shtresat nevojë si pjesë tepërt e shoqërisë, si pjesë bezdisë. Ndërkohë kombet e zhvilluara, të konsoliduara i kanë në qerpikën e syrit. Në qerpikën e syrit. Sepse po të shkosh ekspozitën? Ke 15 personalitete që i kanë dhënë emër kombit shqiptar. Këntej dhe Andrej Kufirit. Dhe do t'i prulleshin atyre personaliteteve ministra, presidente, kryeministra që kanë kaluar në gjithë trajektoret e 100 viteve, atyre njerëzve që kanë dhënë emër, që kanë dhënë nder, dinjitet, vend kërë, që vinë nga streha vorfnore.
kemi Besim Levonjen, Ibrahim Kodrën, kemi Kalinoshin, kemi Vyreda Manushin, Margarita Gjepën, Zoisa Hadjon, kemi Koles Trabuinin, kemi Serafin Pankon, kemi pa fund, janë pa fund. Emblema e kombi shqiptar. Janë emblema e kombi shqiptar. Dhe ti, si kryeministri i vendit tim, me profesion artist, të tregosh zero interes për një ngjarje kaq të madhe që është pjesë e historisë e kombit tonë, e dignitetit të kombit tonë, dhe të tregosh i papërfillshëm, dhe ndërkohë më delegon në kontakt me ministrin aktual të Mirëqenies Sociale, dhe i them që të lutem, unë po jap një punë që po e kam bërë vetë me pjesën time, me mua mendim, ai të bashkëpunojmë që të elaborojmë një ngjarje, një eveniment kaq të rëndësishëm që e bën kombin tonë krenar. Më thotë ministra më dërgoj me email projektin. Në moment një që më dërgoj me email, dhe jo beto se shumë interesant e kjo, më blokojnë komunikimet. Dhe që bëjnë? Që bëjnë? Vërsune me projektin tim për të bërë një maskarad të shumtuar në mjediset e Zyber Aullit. Vinë në ekspozitën e presidencës, fotografojnë me cellular pamje, shumë mirë punë e tyre, dhe bëjnë një maskarad në shtëpinë e fëmijës Zyber Aulli, në basi në zhvilluam gjithë të ceremoni, dhe rendisim një 25 sponsor, që unë këte kam përmet zero lek, me kontributin tim, pa ndim në askujt, përvej se falendroj Muhamet Madon, dhe kastratin të cilët e kuruan të ekspozit, dhe gjithë kjo punë e ime të treveqare... Një hamash për Muhamet Madon, se është në ardhengre. Është një bamirës filantrop, e është unë që e bamirës, nuk e kjo e filantrop. Filantropi janë ata njerëz që bëjnë mirë, por që duan të ta bëjnë të dukshme ak, ai është një bamirës. Sekondës edhe Kastrati është një bamirës. Nuk e vendosim. Askush nuk e di që këtë ekspozit mund ta realizojë mendimin e këtyre dy njerëzve. Sekondërisht mund të ketë të shtuar. Pra shteti shqiptar në 100 vjetorin e ndihmorëve të Shqipërisë, zero mundësi për të mbështetur këtë. Dhe e marrin projektin, e përvetësojnë, vërsulen nëpër donator nëpërmjet drejtoreshës së Zyber Aullit. Dhe bërë një industri e tërë, e kanë këthyre shtëpinë e fëmijës Zyber Aulluj, me i pikë peligrenajin, ku gjithë njerëzit vëllënet mirë, dashan mirë si fondacionet, vërshën milionat e legve për 30 fëmijë e tjerë. Ndërko, realiteti i fëmijëve e tim nuk është shtëpinë e fëmijës Zyber Aulluj. Me këtjarë dhe po them, që e kanë këthyre institucionet e Zyber Aullujt, e kanë glorifikuar për të trosu mëndit e njerëzve, mëndit e njerëzve të mirë, që shtëpia e fëmijës Zyber Aulli këtu është problemi i fëmijëve tim. Jo në gjithë Shqipërinë, që janë 31.000 fëmijë tim sot. 31.000. Të pambështetur nga shteti. Të pambështetur nga shteti. Në komunë, në fshat, në qytet, në çdo qytet të Shqipërisë, realiteti e tyre është midis jetës dhe vdekjes. Jo mbjetesës. Unë mbaj mend para një viti, në Golobord, News 24 sot një skenë të rënditëse, që më më tronë të i disha duke në ndrek, dhe si në skenë në ekranin e News 24, si një situatë alarmante, një nën e smurë, me ndërisht, mbante i larë komunitetit të Golobordës, së pëshatë e rati ku ishe, 4 fëmi të cilë të shente pre 4 vitesh me mistrat të zije. Fëmi të zverdur, të zhveshur, në të ftohtë, pas tre, unë kam ngritur, kam banët e alarmit, dhe kam dërguar makinë në urgjendisht dhe i kam marrë brenda ditës në Tiranë dhe kam vënë në lëvizje shërbim social shtetëror. Nuk pata bashkëpunimin, i kam bërë presion. Derisa i simohen fshat e sos. Kam shpëtuar 4 jetë, po jo 4 jetë. Unë 27 jetë kam bërë atë që s'ka për shteti. Kam bërë atë që s'ka, u jo, stafi im. Sepse këto gjëra nuk bëjnë me para, këto gjëra bëjnë me shpirt. Dhe të përdorësh ti shtëpinë e fëmijës Zyber Aulli, kur çdo 3 vjet drejt ndrohet një drejtues. Si pas politikës. Jo, e marrin nga vetët. E marrin nga vetët, kur s'ka Tirana kuadër. E marrin nga vetët që të jetë i kontrollueshëm nga mekanizmi i abuzivit të ministrisë. Është ngritur një rjet abuziv në Ministrinë e Mirëqenies Sociale, që sot është Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, dhe gjithë skema e përdorimit të fondeve donacioneve përpunohet nga disa njerëz që kanë dhe fondacione, janë njerëz me pushtet brenda ministrisë, që kanë fondacione që kanë konflikt interesi me pozicionet e tyre dhe gllaborojnë milionat e eurove me programet e fëmijëve të tij. Sot fëmijët e tij janë në rrugë të madhe. Të bësh propagandë edhe në ditën kombëtare të tij duke vjedhur një projekt që funksionon dinjitetin e jetimëve, unë këtë nuk kam për të toleruar dhe unë do të çoj pikërisht dinjitetin e këtyre fëmijëve, se nuk funksionojnë në lirin. Funksionojnë kaos. Nuk bëhet fjalë për funksionojnë kaos. Unë jam këtu në luftë me të keqen, i dashur mikë.
I kam përball kryeministrave, i kam përball presidentëve, i kam përball ata që nuk kanë qenë në rolin e tyre siç duhet. Dhe jo vota njerëzve që janë aksionalisht në një vend të padrejtë atje. Dhe kur mendon që sot një fëmijë e tim merr një ndihmë ekonomike $20, një moshë nga shteti, kjo është thjesht kampana e alarmit. Në një kohë që vendet e rajonit, Kosova, Maqedonia, Malizi, Serbia, minimumi ne kanë 100 euro në muaj ndihmë ekonomike për një fëmijë tim. Po çka ndodh? Dhe këtë ndihmë ekonomike nëpërmjet mekanizmave abuzive të shërbimit social shtetëror u është prerë. Tani më thuaj dashur, ti e prind, unë jam prind. Kjo vajzë 18 vjeçë, ai djalë 18 vjeç. Kur ti prit vita burimet, që s'ka një stren kokë, që s'ka një familje, ku do të shkoj? Që ti jetoj? Kontingjenti. Tani, prirojnë të fatit, në datë 25, kur bëshe kjo 25 vjetori që e përsërisë në mënyrë të shëmtuar skenën, ati që bëmë ne, në vend të bashkoheshin që të gjithë bashkë, ati ku ishin të gjithë bashkë me presidentin e me njerëz të mençur të këtij vendi, të bashkoheshin dhe institucionet, jo, duan të dalin më vete sepse qëllimi i tyre është të grabisin fonde, jo të mbështesin kauza. Dhe atë ditë pikërisht arrestoi një djalë 18 vjeç, që është pikë në zyra ulli për përdorim të droge. Ky djalë i dëshpëruar, i pa shpresë, i pa mbështetur, jeton sot në paraburgim, ndërsa njerëzit që ka përdisen me bizylyke, me varse, drejtoresha, apo në pusën e administratës të shëmbullës social, që kolaborojnë 25 biznese për një skem të shëmtuar, festonin në kulisë të fëmijëve e tij. Tani, unë nuk kam qëfar të temë shumë se kaj. Kjo është dramaciteti që e ka shëkjuruar në gjithë vite historinë e jetime në Shqipëri. Do më të kthesh dhe një kaos të nxjerrësh përfitime materiale dhe nga një kaos të tillë, kjo është më shumë se një krim social. Dhe po them një gjë që Ministria e Meqenës Sociale nuk është vetëm spiroksera, që vite programet e jetimeve dhe të shtetëve ndovoj. Skema është atje. Me drejtor programesh, me drejtor të ministrish, që i kopsisin... Është instaluar, është instaluar. Është instaluar. Dhe unë i bëj apel krye ministrit të vendit tim, të bëj reformën në këto institucione. Të bëj një reformë radikale dhe të fusin në sistem decentralizimin. Çfarë do të themë këtë? 11 vjet më parë, ka nisur procesi i decentralizimit me gjithë Shqipërinë, që shtëpitë e fëmijëve, shtëpitë e plejtë, qendra sociale, të kalojnë në administrim të pushtet lokal. Çfarë është bërë? Ka kaluar. Pushteti lokal është zero në përgjithësi vetë. Por çfarë ka ndodhur tjetër? Ministria e Meqenies Sociale e ka mbajtur me kthetra shtëpinë e fëmijëve Zbraullit, si dhe shtëpinë e foshës Ana dhe Rozata, dhe shtëpinë e plejve. Pra nuk e ke, nuk e ka decentralizuar. Nuk e ka dozhuar bashkë. Dhe është e qëllimshme. Po pse? Kjo është e qëllimshme. Sepse në 27 vjet është përmetuar me të madhe Zbraulli. Kompani të mëdhaja, biznese, fondacione kanë fiksuar Zbraullin. Dhe gjithë fondet. Ja, dhe media kanë prej kësaj sepse. Prej, shiko, jo kanë prej, po është zëvon se e shëmtuar e të gjithë këtë institucioni shëmtuar për të mbledhur para dhe për të shëmtuar. Unë bëj apel medias për te i paragjykimeve, sepse zakonisht ku një njeri denoncon hapur, edhe paragjykohet. Dhe vjet përball një paragjykimi që pse e bën ky. Jo. Duhet të vini të futeni në lëkurën time të kuptoni pse e bëjun këtë gjë. Dhe është turp, bëheni bashkëfajtor. Bëni bashkëfajtor, kur ju paragjikoni dhe bëni pall me vjedhësit dhe shpërdorusit e fondeve humanitare për jetimet. Të qosh të gjitha kontributet bunetare, donacionet, në një shtëpi që ka 30 fëmijë, të cilë të shkët nuk di se që bëhet, nuk di se që bëhet. Dhe i ikin drejtora për dhe hall, dalin në apartamente me makina, por jo vetëm ata. Dhe ata drejtora që kanë fondacione të uaja, që janë në ministri, dhe kooperojnë me programe të tila. Shkeli shqiptar nuk mund të funksionojë, zyrat e institucionet dhe tona nuk mund të funksionojnë në këtë mënyrë. Bërë çfarë duash, është karakteri jot, është moral jot që ti je edhe vjedhës, edhe shpërdorës, edhe abuzues, dhe një ditë do përgjigjesh para ligjit. Po të abuzosh me jetimet, Zoti edhe me Bibël, edhe me Kur'an, ndëshkon
në mënyrë shumëore të gjitha ato që kanë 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 poezi të Sadiut me tre vargje e thotë por diem të varfër jetim bën ukra e dilundim se takoni të bëni jetë jetimi varfër jetë. Mos harroj që nesër mund të jetë nipi jo, diri jo të jetim dhe duhet menduar dan, neve as këtë trashgimi nuk e kemi. Bejdo, jeta është e çuditshme për njeriu. Jeta ka të papritur për çdo njeri. Nëse ti sot je lart, një ditë mund ta shikosh vetëm poshtë. Dhe atëherë kur ti e shikon e provon lëkurën tënde, do të kuptosh se çfarë ke bërë në këtë jetë. Njeriu duhet të jetë shumë i vetëdijshëm për atë që çfarë do të bëjë në jetë, se në fund të fundit jemi tranzitor të gjithë, kalimtar. Dhe nëse ti bën një vepër të mirë, ngjelesh gjatë në kujtesën e atyre ju bën mirë. Çfarë do jetimi? Jetimi të mban mend një gest të thjeshtë të mirë, sikur nëse të mban mend një gest të keq, që unë për shembull mbaj mend shumë njerëz që më kanë hedhur dorën në kohën time. Sikur nëse mbaj mend edhe shumë njerëz që më kanë lënduar shpirtërisht. Me ta gjendë lëndojnë, se e kjo është të lëndim shtetëror, është mësë në qaj kajtë. Do mënë, kur bëjtë palë shteti, në emër të paras, për të fituar para, në emër të jetimbe, unë nuk di që farë, në që kategorie mund të futësh këtë loj sjelje, dhe këtë loj akti, që vetëm me humanizm nuk ka të bëjë. Po, disa dramatike është që të gjitha mediat, dhe gjithë ata që drejtojnë e bëjnë lërmi në për televizion, janë zëdhënës, aq mekanik, e di çfarë ka ndodhur? Pa theluar. Tani e di çfarë ka ndodhur? Me krevën e shtetit ne planifikuam një seri aktivitetesh. Dhe unë falenderoj zotin Jermeta. Sa shpejt ti hyr në lidhje se është e vështirë humanizmi tia. Jo, se as ka as tremuaj për shkak. Po pra, po kjo ka të bëjë me ndjeshmërinë e njeriu. Po pra, ta të pra domodin njerëzit do të kuptojnë sepse gjithmonë politika përball ata që zonë përball. Gjithmonë politika ka për atë, domodin ka glorifikuar njerëz që nuk mund të glorifikohen, ka përballur njerëz që padrejtisht, nuk janë të tillë, por sepse kjo është realiteti shqiptar. Ne na sundon psikologjia bizantine. Dhe unë kur ja paraqita programin, Ilir Meta u vë në krye të kësaj aksioni, jo vetëm për bashkëpunim me ne, por për të hapur institucionin e presidencës, për të zbunkerizuar muret e institucioneve tona, për të thënë popullit shqiptar që këto nuk janë institucione të njerëzve të kollarisë burokrat, po janë institucionet e juaja që kanë dorë fatet e juaja për të zgjidhur problemet tuaja. Dhe unë për të mund të falenderoj. Si mund e do më dhe në një aktivitet të tjilë, ku ne planifikuam një seri aktivitetesh, do vizitonin fshatin fëshnjor të fshatin sos Ana dhe Rezapa, një në punëse e përfshirë në skemën e abuzive me fëmijët e tim, i bën presion titularis se kësa i kënda, që mos e prit presidentin e Republikës. Nëse është e vërtet, kjo serioze. Dhe të jesh bindur që është vërtet. Dhe në qofë se është vërtet, unë do të vërtetoj të gjë, unë do paraqes kallëzim penal në prokurori. Për shpërdorim të tyre. Si mund të ti të bllokosh protokollin e presidentit të Republikës për egun tënde dhe për pistullin e tua që je ke vajtë si ke vajtë ati në atë instrukcion dhe ke një rrjetë të tërë je përshë në rrjetin e abuzive me fëmijët e ti. Për si mund të bëhet politik, si mund të ketë LSI apo pasën jetimore në... Pra ndaj i bëthire kërëministit të Shqipërisë, që institucionin i Zybera Ullit, që s'ka lidhje fare me strukturën profesionale, sepse institucion është themeluar në kohën e komunizmit. Dhe mban një emër, 8 nëntori. Dokumentat thonë, shtëpia e fëmijës Zybera Ulli që në mënyrë abuzive e kanë dhënë atë emër. Lobinjet të ndryshme të organizatave që kanë interesa të caktuara e kanë pagzuar dhe mirë kanë bërë sepse Zybera Ulli është një figurë ndryruar, një klerik, një humanist. Shumë mirë kanë bërë që kanë bërë, po s'ka lidhje me historinë së vërtetë. Historia flet ndryshe. Nëse ne ndodhim për deformuar historinë, kjo është gabim më i madh që mund të ndodhë, sidomos në demokraci. Ma nduk të intervistë me të rëllafe. Historia ka dy kolona kryesore, dëshmin dhe faktologjin. Dhe në qëse ti i deformon të dyja këto, ti më betë identitetin tëndë. Unë i bëj apel kryeministit, shoqëri shqiptare, institucionit, të ngrenë lartësinë e përgjegjësisë duhur për një aksion të madh për humanizimin e shoqërisë. Të largojmë nga ato vende të pamerituara njerëz që nuk e meritojnë të mbajnë ato vende, kyçe dhe delikate që kanë në dorë fatet e të pamundurve, të njerëzve të dobët shoqërisë. Kështu do ndryshojmë jetën e përbashkët dhe ta bëjmë shoqërinë më të drejtë dhe më humane. Ne kemi vështirë, ruar para sy sepse neve na hazën për gjykë do se tani. Të nderuar të rishikojmë në studio me zotin Ilir Sumani, drejtori i Institutit
institutit kombëtar i integrimit të jetimit shqiptar, të cilët nga shifra që dha zoti Çumani janë 31.000. Në të cilëve institucioni i Zonjës Manastriliu jo vetëm që nuk tregon vëmendje, por merret dhe me afera të dhimbshme. Faleminderit për vëmendjen.